Është 10 vjeç, por që tani e ka zgjetur se çfarë pune do të bëj kur të rritet. Me kamion do të thëj botën. Ergeni është djali i vogël i familjes. Vite më parë ka pasur vdekje klinike. I është dashur të qëndrojë në spitaleve për shumë kohë, duke mbetur pas me mësime. E vetmja gjë që e plotson është ngas kamionçinën, edhe pse në një moshë që është ndaluar për të pasur një patent. Unë kam 3 vite si jap kamionit. Kush ta ka mësuar? Babi. Ergeni është ortaku më i mirë i babait të tij në punët që të ofron fshati. Kena 2 kamiona, babi pa punë tjetër, unë punë tjetër, e me më i babin të dy bashk. Fiton e i lekti nga kjo? Po, fitoj. Sa lek fiton? Pasëm 10, sa të zoj. Pasëm 10, 20, 25 me të ndargë. Po mirë, të ka kapur në njërë policia? Ja. Po nuk shkoj largë, vështë knej për celash. Kur e pyesim se çfarë talenti ka, na jep këtë përgjigje. Talentin tu, në ku e kam.